Ditëlindja e Krishtit për besimtarët katolikë është një ndër festat më të rëndësishme. Të gjitha familjet mundohen që sa më mirë të përgatiten për të festuar këtë ditë të shenjtë. Me rastin e festës, ekipi ynë vizitoi një familje për të parë nga afër atmosferën festive. Pitja me arra është gatesë tradicionale për Krishtlindjet. Edhe pse e shtyrë në mosh Pashke Berisha, është munduar që kjo gatesë të mos mungonte në familjen dy antarëshe të saj. Pashka, e cila jeton vetëm me bashkëshortin, rrëfen përëndësinë e drekës së Krishtlindjeve. Si pasaj, gjatë kësaj feste mund gatuhet dhe çdo gjë pos produkteve të kafshëve. Natën e Krishtlindjeve qiten pite, zakonisht qiten pite me arra. E peshkë në vërtet, për kona tjera shkasht, ona, une po thamë thjesht, ona e belnetit në përdoret. Ndërkaq për bashkëshortin e saj Gjergjin, ditëlindja e Krishtit është një ndër festat më të rëndësishme të besimtarve katolik në mbar botën. Po festa ma modhe gjithë besimtarve, dhe jo veç besimtarë, përshkak se lindja e Jezusit e ka mesazhet në paqes, dashurisë, dritës, solidaritetit mes njerëzve pa dallim, etniteti pa dallim race, pa dallim feje, por që të gjithë të jetojnë në harmoni, paqe dhe dashuri. E veçanta e kësaj feste janë edhe vizitat që u bëhen të afërmëve, duke filluar nga nesër deri pas përfundimit të festës së vitit të ri. Gjergji dhe Pashka jetojnë vetëm pasi që fëmijët e tyre tashmë shumë kohë jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Në natën e Krishtlindjeve ata kanë uruar që paqja dhe solidariteti të mbizotrojë të shqiptarët, duke shpresuar se vitin e ardhshëm do të ketë një motiv më tepër për të festuar. Është më mirë më me kon paqja, me kon mirësia, me kon dashnia, me kon që shpeditim na, mu bo veni jonë, i lirtë, e më bo qysha mire ma mire, e më bo pokle jonë në zveti grështë. Do është zote që festa tjera t'i kremtojmë në Kosovën e lirë, në Kosovën e pambarë, së vrane, për shka jemi të bindëm, që do të plëtsohet vullneti, idealit, e kombi shqiptarë. Karakteristike festës është edhe shkëmbimi i dhuratave, ndërkohë që jo vetëm në familjen Berisha servohen të mirat me rastin e festës. Besimtarët katolik në këtë ditë të madhe për ta mundon që tryeza e tyre të jetë begat me të gjitha të mirat, ashtu si që urojnë të shkoj edhe tër viti.